Kjo urgjendje dy muaj pas vërshimeve në fshatin Poroj. Ende Kagur dhe shtrati i Lumit është i papastruar. Për të shfaqur revoltën e tyre, sot banorët e fshatit Poroj dhe Gjepqisht u mblodhën në këtë vend ku bllokuan rrugën rajonale te Tovja Zhinc. Ata thonë ky shtrat nuk është sanuar siç duhet dhe se ekziston rreziku nga vërshime të reja. Edhe krahas asaj që delegacioni qeveritar vizitoi këtë vend, banorët thonë se asgjë serioze nuk kanë ndërmarrë. Këto nuk është punu kur gjanë dhe nuk është marë kur gjanë serioze. Si duket, të zgjedhurit tanë, të dërguarit tanë, përfaqësuesit tanë, vetëm mendojnë për zgjedhje dhe emrime. Po zgjedhje dhe emrime, le të ketë. Por, le të dinë se duhet t'i kryjnë edhe obligimet dhe detyrat që u përkasin. Masi unë disa vite kam qenë përfaqësuesi i bashkisë lokale të fshatit Poroj, nuk e dim se sa raporte kemi përgatit për dëmet e shkaktuara nga vërshimet e këtij lumit, kur nuk është marrë vendimas për sanimin e pasojave të atij lumi. Kryetari i bashkisë lokale të Porojit Sulejman Ramadani thotë se kanë dorëzuar kërkesa deri te komuna e Tetovës dhe te qeveria, por se deri tani nuk kanë marrë përgjigje se si do të rregullohet ky vend. Te institucionet i kena dërguar kërkesa, ankesa, si në qeveri, si në komunë, deri tani nuk kena marë përgjigje për e tyre, edhe për ata është kjo protest e sotit. Banorët kërkon që afër lumit të ndërtohet një dik e cila do të pengon të rëshqitjen e tokës, kurse kërcënohet se nëse nuk regulohet kjo, protestat nuk do të ndalen.